10 prill të 2022-ës, Ministria e Industrisë, Ndërmarrësisë dhe Tregtisë, Rozeta Hajdari, goditi me veturnje 9-vjeçare në rrugën Vicianum në Prishtinë. Vetëm pasi lajmi u bë publik nga mediat, ministria doli me një sqarim publik, duke deklaruar se një fëmijë i është përplasur në veturën e saj. Gjersa po kthehesha me veturën time personale për në banesë, gjatë vëzitjes sime pranë Median Market, papritmas u shfaqën dy fëmijë në vrapim për të kaluar rrugën, ku fatkeqësisht njëri nga ta u përplas anash në veturën time. Por kështu nuk konstaton ekspertiza e këtij rasti, e realizuar me urdhër të gjykatës themelore në Prishtinë. Ekspertiza ndjerë më 28 tor 2022, e cila u prezentua në një nga seancat gjyqësore të këtij rasti, konstatoi se Ministria Hajdari nuk ka respektuar rregullat e komunikacionit. Bazuar në rregullat mbi sigurinë e komunikacionit rrugor, shoferët e mjetit i cili në rrugë synon të bëjnë anashkalimin e mjetit të ndaluar para, i lejohet një veprim i tillë, vetëm nëse më parë ishte i bindur se nuk e rrezikon ose nuk i pengon pjesëmarrësit e tjerë në trafik. Po ashtu, shoferi i mjetit obligohet që para ndërmarrjes së këtij veprimi të ketë kujdes të shtuar në pozitën e mjetit, drejtimin dhe shpejtësinë e lëvizjes. Andaj, bazuar në rrethonat e lartë sigura, shoferi automjetit O ka qenë obliguar të ketë kujdes të shtuar për gjatë lëvizjes në rrugë, ndërsa veprimin anashkalimit ta bënte konform kushteve dhe rrethonave mbi sigurinë e komunikacionit rrugor. Por me këtë ekspertiz nuk që e kënaqur ministria, e cila angazhoi një kompani që do të bënte një ekspertiz të re. E ekspertiza e porositur nga Ministria Hajdari konstatoi se shkaktari i aksidentit ishte këmsorja 9-vjeçare. Duke u bazuar në materialin e lëndë, analizë dhe konstatimet e mësipërme, mendojmë se shkaku i aksidentit është kalimi i rrugës në mënyrë të pasigurt nga këmsorja. Megjithatë, njëjta ekspertizë nuk e lë krejt të pafajshme as vetë ministrën, për të cilën thotë se ka kontribuar në shkaktimin e aksidentit për shkak të mungesës së kujdesit të shtuar ndaj pjesëmarrësve të tjerë në qarkullim. Meqë rezultatet e ekspertizave nuk përputheshin, në 10 tor të 2022-ës, gjykata urdhëroi realizimin e një super ekspertize nga Fakulteti i Inxhinierisë Mekanike të Universitetit të Prishtinës. Megjithatë, as pas 9 muajsh, ky fakultet nuk nxori në dritë të vërtetën e këtij aksidenti. Në një përgjigje për Kix Kosovën, dekani i këtij fakulteti, Ahmet Shala, u arsyetua se vonesa erdhi si pasojë e lëndëve dhe rasteve të shumta gjyqësore, në të cilat janë të angazhuar stafi i këtij fakulteti. Ai mohoi se ka pasur presione politike dhe premtoi se kjo super ekspertizë do t'i dërgohet gjykatës brenda kësaj jave. Për shkak të pushimit kolektiv të Fakultetit të Inxhinierisë Mekanike deri me 31 gusht dhe për shkak të numrit të madh të lëndëve që komisionet kanë nga gjykata dhe prokurorit, na është nevojitur kohë. Ju njoftojmë se askush nuk mund të bëjë presion mbi komisionet e FIM-s dhe as në këtë rast. Nga komisioni formuar prej 5 anëtarësh jam informuar se brenda kësaj jave super ekspertiza do t'i dorëzohet gjykatës. Vonesa e super ekspertizës rrezikon që lënda të parashkruhet.